Do të ndjekim tani intervistën e Mersil Leqeretit me një vajzë 13 vjeçare, kampione e patinazhit mbi akull në Itali, Elisabeta Gjoka. Okej, që nga shqiptar. Po. Patjetër. Do të shohim se si është jeta një 13 vjeçare kur je kampione e patinazhit në akull dhe je gjatë gjithkohës shumë jeta jote është shumë intensive, gjatë gjithkohës në stërvitje, ke fituar dhe shumë tituj. A mund të dalin në 13 vjeçare? Të jetoj edhe jetën e një fëmije dhe të bëj dhe kaj shumë arritje? Në vërtetë duhet jetë. Kam përshtytë me që ne ko kënë 13 vjeç, as kemë nduar në gjithkohore që mund jetë pikërisht të luani me mos... Nuk e di. Por a bravo që vëta saj dhe prindërve të saj. Kjo është më kryesore që e kanë fokusuar dhe kanë dhënë. Fatë është një sport shumë i bukur, që për fatën e keq ne këtu në Shqipëri nuk e kemi. Për fatën e keq. Por për fatën e mirë të Elisabetës, ajo është atje ku është, ka pasur mbështetjen e dur dhe nga familjarët e saj dhe ka arritur të marrë edhe shumë tituj në Itali. Ditën e sotme do realizojmë një lidhje Skype me Italinë, me një vajzë të vogël por shumë të talentuar që është Elisabeta Gjoka. Elisabeta është një patinatore shumë e talentuar dhe për më shumë për këtë pjesë dhe për pasionin e saj dhe për këtë sport do na flasi në këtë bisedë. Mirëmëngjes Elisabeta. Mirëmëngjesi. Shumë faleminderit që pranuat lidhje me Skype dhe doje tani sa intervistën me pyetjen se si ishte fillimi në lidhje me këtë sport, si patë njohjen e parë. Patinazhi më ka pëlqyer që se kanë kene vogël, sëse rrisha dhe të shikju video një YouTube dhe në televizor, edhe një dit e ardhi të shkolla një flet, me dakuarse, edhe unë zgjella me bë sportin e patinazhit, edhe për çdo ditë dhe të më pëlqyer gjithmonë më shumë, e pra e kam vazhdu. Më trego pak se si reaguan prindrit e tu. Po, kanë kene edhe ata dy shumë të naqen se kam pas zgjella një sport që më pëlqyer edhe mu. Si ishte fillimi, sa e vështirë ishte për ty që të mësoheshe? Vështirësit fillimit kanë kënë se mësusin asë nuk e njofshe, e kam pas, si më thamë, pak frikë me full me te, edhe më lajë me këta. Sa vjetë që ishe kur fillove të bëje këtë kurs? Kanë kënë 8 vjetë. Mosha 8 vjeçare ishte mosha e duhur, apo kishe dhe shoqit të tuaj që e kishin filluar dhe më herët? Me thënë drejtën kanë kënë edhe pak i male, sepse me fillu i këtë sport dhe me kënë pak ma vogël sepse i mësën ma mirë sanët edhe ke ma shpejt ko për me mësu. Sa ko ushtrohesh në ditë edhe në javë? Unë baj 3-4 vitje në javë, plus gjinastikën se baj vetë të shpia për mu e lenu pak ma shumë. Për të qenë fit mbi akull, duhet të kesh besoj se edhe një dietë të rregullt dhe shumë strikte ushqimore. Ti e zbaton këtë gjë apo je shumë herët? Unë vetë se që unë baj ha, si më thajnë. Edhe mra pa veç se shkoj në shkollë e mas dite baj gjimnastiku vetëm ose shkoj a pas ta fatë të shkollë e baj me mësuset. Më tregu pak se si reaguan shoqit e tua ku morën vesh që Elisabeta do ishte një patinatore shumë e zonja. Shoqit e mi e kanë kenë edhe këta shumë e knaqën për mu, sepse e dishin se i erdhe mirë, sepse e dishin se unë e kam pasen një këtë sport. Elisabeta, si çdo sport ka dhe sfida dhe saj dhe konkurencë. Më trego pak se sa e vështirë është që të konkurosh në këtë sport. Ja, unë besoj se të po vazhdoj këtë sport, sepse më pëlqen përmend shumë. Më trego pak për gara që ti ke marrë pjesë dhe titujt. Unë konkurset që kam bërë kam fillu para një 2 vite. Edhe vitin e parë kam pas pak vështirë, po mrapa vitin e dytë kam marrë gjithmonë çmimin e dytë. Elisabeta, ti në cilën kategori konkuron ose më sakt je për momentin? Ma shumë janë ushtrime që kam me këtë sinë hojërë, se i kam pak ma beshtirë, sepse përsham hoa është friga, hoa sepse së më në mu mjullë fort në hojërë, për përse ja. Në të ardhme më pretendon që të garosh të shift, apo ke dëshirë të jesh ende e vetme? Ja, unë jam vetëm se i dojnë për moshen e probajnë kategoritë. Cili ka qenë momenti më i bukur? Momenti më i bukur është kur kam mujt me ba një tip ushtrimit që e kam pasur për shumë kohë e s'ma ba një herë. Edhe ka qenë momenti më i bukur për mu, sëse jam knaqë shumë. Po më i vështiri? Më i vështiri ka qenë fillimi, dy vitet e para, se e kam pasi me frikë, me bakrejtë, se nuk rëshe lirëshën,
e kam pas frikë mu fut në akull ose me ba disa ushtrime. A të ka ndodhur që gjatë sfidave ose garave të rrezorësh dhe më trego pak se si ke reaguar, nëse ka ndodhur? Disa herë kam reaguar shumë keq edhe kam vazhdu keq prap, sepse thesha, e, po tash jam rrëzuar, pra s'ta po marr asnjë çmim. Po kanë qenë edhe herë që jam vazhdu, e kam vazhdu, e s'kam mënu që kam bë para, po kam vazhdu të basa edhe prap më mirë. Edhe jam kënaq, edhe në që se jam përcu. Sa e rëndësishme është që një fëmi të merë që në moshë të hershme me sport? Unë menaj që dhëtë me punu sa ma shumë për një sport që, për një sport që të pëlqen, edhe si dhëtë me elan kërë në që se primana të të pëlqy, edhe në që se janë njerëzit se stojnë se s'pon është me e ba një gja, dhe me e ba prep ma shumë, për me sa në tjerve edhe vedi që mund është me e ba. Vajzat që i shikojnë mbi akull janë shumë të dobta. A është e vështirë që Elizabeta të ruaj një fizik ideal nëse mund të qëmë të tjilë? Unë, jo, në sanë drejtën s'kam një dietë partikolare me harë. Më trego pak se si reagon mami jotë në momentin që ti je në garë ose parë se të filloj gara. Po, mama gjithmonë për çdo herë se shkasha në garë, të në kujnë të më thajnë se kam pas me nej e qjetë edhe se kam me bo garen matë mirë se më më mëjtë. A është mami jo të kritikue se e më e madhe? Apo është më bështetë se? Ja, është më bështetë se më e madhe, jeme. Se kritikue se më e madhe, jam unë. Pse e kritikon veten? Se janë dasa në se në di se mundu mi ba edhe e kam kapacitetin, po nuk i, si me thanë, nuk janë tu, janë të impenju, nuk së mundu mi ba, e pra fillet të e kritiku vetin. Elizabeta, më trego pak, të jeshe zonja në këtë sport të duhet shumë pun, apo është dhe talent? Unë mendoj që është ma shumë pun, sëse talenti vjen mrapa punës edhe qefit që ke për një të sport që i të ba. Pandemia ka prekur të gjithë në fakt të gjithë sektorë, por më trego pak se sa është i prekur dhe ky sport në Itali. Po shumë, sëse janë da mujtë që si kam ba, sëse nuk kena pas mujtë me ba, sëse nuk kanë mjullë, edhe e kam pas pak, si me thanë, nuk kam këtë një knaqen, sërse e disha se të humë të një ta muj, shka shë prap më mrapa, e ka këtë mazër me fillu prap. A keni pasur konkurse që ju janë anulluar? Po, kena pasur shumë konkurse që janë anullu. Cilat janë garat që po pretë të marrë shpjes? Janë disa garat që janë njështë kësaj vendit që jam unë. Por nuk e di se da dhëtë me në thujnë mrapa. Elizabeta, më trego pak cilat janë planet e tua për të ardhme. Do të kesh këtë sport vetëm si pasion për momentin, apo pretendon të kesh dhe më vonë, të konkurosh dhe në moshë më të madhe? Me le që kur të bëva më madhe, të pa marrë dhe studimet, kam pas që më bëva mësuse patinajit. Elizabeta, unë të falenderoj shumë që të kishim këtë mëngjes dhe që për herë të parë në emisionin 7-5 të kishim një vajzë që patinon shumë bukur dhe shumë e talentuar. Faleminderit edhe ju.